Territori shqiptar për datën 1 korrik 2025 parashikohet të ketë mot kryesisht me diell dhe temperatura të larta. Në zonat malore veriore dhe verilindore priten vranësira të lehta dhe të izoluara. Temperatura minimale do të zbresë në 15 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale do të arrijë 37 gradë Celsius. Era do të fryjë mesatare me një shpejtësi prej 3 deri në 8 metra për sekondë nga drejtimet verilindore dhe veriperëndimore, gjë e cila shkakton valëzim në det prej 1 deri në 2 ballë. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa nga qytetet kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 19 deri më 34 gradë Celsius. Kukës, 16 deri më 32 gradë Celsius. Peshkopi, 15 deri më 31 gradë Celsius. Tiranë, 23 deri më 37 gradë. Durrës, 21 deri më 35 gradë Celsius. Kavajë, 21 deri më 34 gradë Celsius. Elbasan, 21 deri më 36 gradë. Berat, 21 deri më 36 gradë Celsius. Korçë, 15 deri më 30 gradë Celsius. Vlorë, 22 deri më 33 gradë. Gjirokastër, 19 deri më 31 gradë Celsius. Sarandë, 22 deri më 32 gradë Celsius.